një kesh me të marak që së më ka një që e këmë qurë të ndarë së në nasë. Po të ashtë kom e të rëgu të shka? Po të janë jetë ashtë vjetë. Se na kemë zakon në shëptot me bulë kur nukon aty, kështu që së pas janë e këtu, këmë kom e të rëgu në qëka i kam do, me një darë së më do të gjenë, pas e disë. Kam shtini mua ti,
që po që shja po është dorit e tina, a i të më makojt në unën bilet në formë të dhe të. Bëndër për sejës. Mo nuk kam më cu në dasë në dasë. Pasë jam ullë këtu, do t'i prezentoj edhe dy grupe, vjenë sepse nuk për prezentoj që ka një titull të lartë, po me tërgu publit tonë se tek ne traditat kombëtare i ruajnë edhe mjekët, është profesor, doktor, apo mjek, një zikashik, me këngën e klamurit. Hajde, profesor. Edhe pas profesor një zikashik, vjen një grupë shumë e mirë nga Drenica, Lutfil Stoku, së bashku me grupin me këngën Kundrat e Zezat.